A keni mi pagu mirë, a keni mi mojt mirë punëtor, që ajo është ne do të arrim që rinia jonë mos ketë arsye me dalë jashtë. Rroga minimale sa ka me gonë? Vlera komplete investimeve me gjithë makineri shkon në 7 milion euro. 7 milion euro. Për sa vjet po dënimi në zirë pare? GAMP është fabrika që e ka hapjen zyrtare sot, ceremoninë e hapjes zyrtare. Së më thanë që është një varë mbledhije dhe ka gja një varë mbledhije po duket, me qilim të koqë e sene. A je ves me e cpak në qilim të koqë? Ha? Shumë me e cpak në qilim të koqë, po shumë vëmendje qilimi i koqë. Po i pritaj, edhe si jam pak qërë që jam i vesh, në shorce. Mos o moni për gjecë për gjithë sen, se dhe të story e i kumbo veç sëtë. Të në ditë në punë, dilim i kry plus kumpoz vesh ma i të sezë, imagineje tash. Nëse është 40 gradë, kur ki vesh të zezë, në isem vod 60, it feels like 60. Si të qoftë, unë po du me pytë pranaren, sa i ka investu në qëtë fabrikë që i ka me hapë, sa punëtor ka me i punësu, a ka me i pagu mirë që ata punëtor, ishala po, edhe për sa vjetë, po këqyrë minëzirë paret që i ka shti. Hajde, vesë, se jeni. A jënë për mu pi këto? Këto jënë për mu knoq. Mu knoq, me qa është? Kjo është koktel i verës me lemon shtrydhën, syrup kanele, boronit. Kështë po dion, a vden, kështë po marrë. Okej, nice. Falzëm. Nice, një tek e bua. Qa kështë tu në të? Lemon i shtrydhën. Lemon i shtrydhën, okej. Syrup kanele. Puret boronicet prokushit. Dhe jesë fantastike ko ka njëre. Kompanis prokush edhe jo është kompani vendore edhe verë. Okej. E pas ka një shia që... Fantastike. Të re për mu. Se pas na, a veden, ma qeli një farë dimensionit të rritë shias. Veç të shakoni vesh në katë tesha. Se sponina shumë për qëllim të koqë. Mas dhëtore më punë sot. Hajde tash, ecëm pak vese, mos të ishtina njerëzit në ciklet. A, që pranari? Po vreja që jo pranari, ka të isha, gjelë për ta. A, peboni ju njerë, a? Live, okej, okay. Suksese. Pranari është njerë të ja për klanin, tani për mu, klanin live, i dhamë për parësi. Valjëm vataj, pranari, është të folë me sa ta njerë, stash kena me intervistu na, edhe me pyt ma shumë detaje rrëdh fabrikës. Valen, si, a je mirë? Mirë fan djetë. Qa më nëshme në kalëzu ma shumë për GAMP-in, fabrikë për prodhimin e kontenjerav, gjamit, qysh u themelu, a je të investitori kryesor, gjithë shka rrëdhësoj, qa më nëshme në kalëzu? Shumë shka më të kalëzu. E para, themelimi i GAMP-it është bëmë më herët, mirë po partneriteti mes me edhe investitorit në Gjerman, këtë rrasë që është Bajram Ali Djoha, i cili jetën dhe veprën në Gjermani. Do më shtonë, jeni dy ortak? Po, jemi dy ortak. Kë ka orë si rezultat i bashkëpunimeve më të herën që kina pasë me ta. Dhe me 23 vjetur të viti 2022, është fillu mu punu në këtë objekt. Do më në, ende pa u bo 6 mujë, në apsirë 20.000 metra katëror e ndërtu 7.000 metra katëror fabrikë. Do më edhe për kundër shiut, moti që ka qenë jashtë zakonisht pranë vjera hershme, shume, do më në moti i kesh në kena arrit me... Qka ko me prodhu kjo fabrikë? Kjo fabrikë do të prodhën produktet gjamit, aluminit, metalit dhe plastikës dhe drunit. Mirë po, si produkt kryesor e ka kontinjerat modularë. Për deri sa na po flasmi, na veç kemi nënshkruar dy kontrata jashtëzakonisht më dhaja të cilët i sigurojnë kompanisë tonë 75 eksportet të rregulla mujore. Kjo fabrikë kemi punësu në 2023-2024 rrëth 200 punëtorë. 200 punëtorë? Po. Okej, a keni mi pagu mirë, a keni mi mojtë mirë punëtorë, që ajo është në nëmëseshme? Tu pas parasysh mas pari standardin që kemi kërju këto, ne do të arrim që rinia jonë mos ketë arsye me dalë jashtë. A e keni plotësu krejt numrin e punëtorëve, a keni konkurs sa lot hapën? Jo, konkursi është i hapër dhe ka më qenë gjatë gjithë kohës i hapër. Ku mund me gjetë me apliku njerëzit në konkurs? Përmes web faqes, rrjetet sociale, i kemi edhe në platformat të cilat i reklamojnë vendet e lira punës. Gjithashtu, neve që kemi plotësu një numër 50 vjetës që kanë me startu, se fabrika ka fillu prodhimin me një produkt, produktin e parë. Ndërsa, gradualisht, dhe në fut vitit dar
shumë 200 komë plëcu. 200 punëtor, totali. Rroga minimale, sa ka me konë? Po, tash veç dhijet që do mënë dikon paga mesatare në kompaninë tunë, dikon si do të rrëtni mjero. Rrëtni mjero, okej. A më nëshme na bo ne i tur kështo mrena? Okej, hajde vis. 3500 metra e në këto. 3500 metra, që ako me vendosë të? Ako me ardhë në i makineria, apo që shto është? Jo, Për arsye të kohës shkurt të ndërtimit të fabrikës, domthonë edhe fabrika që kena porositë makinerit nuk kanë arritur më ne liferu makinerin. Domthonë na po pritën deri në fund gushtit kjo fabrikë mu mbush me teknologjinë e fundit makinerin për prodhim. Domthonë këtu do të jetë plastika, aluminium dhe xhami, aja pjesa tjetër do të jetë metalet. Domthonë edhe ato modulet kontinjerat dhe sa keni investuar, sa ka kushtuar kostoja? Vlera komplete investimeve me gjithë makinerin shkon në 7 milionë euro. 7 milionë. Për sa vjet po dënimi nxjerr parat? Nuk e dini, a? Nuk e dim, la. A është biznes fitim prërës kërësht? Për dhe sa është prodhim, është fitim prërës, edhe është stabil. Edhe mbi gjitha, që ka është një mirë që na komplet networkën e bashkëpunëtorit tonë, i cilë e ka në Gjermani dhe i ka bashkëpunëtor kryesor Zublinin dhe Shtrabakun, që i kemi dhe sonte këtu prezent, që janë menagjerat dhe baulajtat e tyve, janë prezent sonte. Zublinin dhe Shtrabakun, që ka janë këta? Janë kompani ndërtimi. Po, cilë e kondërtimi. Matë 9% e prodhimit është veç për ekspert. Në cilat vendet Evropës? E kemi Gjermanin, e kemi Austrin, kemi veç kontaktet e parë që kemi kryu me Ukrajinë për disa spitale modulare që përkërkohen më ndërtu atje, edhe Amerikën.